Një burr me dy gra është komedia humoristike e shkrimtarit Reikonoj që pritet të vihet në skenën e teatrit Zihni i Sako. Një grup të rinj nga qyteti Gjirokastrës kanë zgjedhur këtë shfaqje, e cila do të vihet në skenë ditën e njëjtë. Të rinjt kanë marrë këtë iniciativë të mbështetur edhe nga aktor profesionist, e cila ka për qëllim gjallërimin e jetës kulturore, njohjen me teatr dhe kryesisht afrimin e tyre në jetën artistike. Më fal. Po unarova të prezantoj me togën e policisë. Oficeri policisë Portorals në stradën. Personin e shfjala. Aktor i ri Aleksandër Kondi, i cili sjell edhe pjesën teatrale, po onse të rinjt janë mjaft angazhuar dhe i vlerësojnë aktivitetet kulturore, ndërsa shfaqja e cila më herët është vënë në skenën kombëtare nga profesionist, do të përcillet fillimisht për grup moshat e reja, më pas për publikun gjirokastrit. Mund t'ju them diçka nga çunat apo nga gocat që ndërkohë që po bënim prova thoshnim tani mund të ishim duke pirë kafe. Kur është shumë më mirë të bëjmë prova teatri. Dhe është mendoj se është diçka pozitive për t'i afruar tek teatri këta të rinj, sepse unë mendoj që kemi nevojë për diçka ndryshe. Çfarë është një burr me 2 gra? Çfarë teatrin? Një burr me 2 gra është një pjesë e shkruar në 83-shin nga Ray Cooney, është një komedi angleze që ka pasur shumë sukses, jo vetëm në Angli, po edhe në Tiranë është vënë disa herë dhe një shfaqje me shumë sukses. Unë kam luajtur në këtë shfaqje dhe si aktor tani edhe dëshira për këtë shfaqje e kam rivën. Unë e kam luajtur diku te 50 herë këtë shfaqje dhe ka pasur shumë sukses. Një burr me 2 gra është jeta e dyfisht e John Smithit, që ka dy lidhje martesore dhe që kërkon gjatë gjithë kohës ta mbajë të fshehtë. Unë gjej rastin që të bëj një apel të rinjve, vinë dhe të na mbështesin në datën 9, sepse kemi nevojë për ta. Ne kemi bërë një shfaqje për ta dhe duam mbështetjen e tyre. Dhe pse jo në të ardhmen të angazhohemi në